Fshati Risili në Bashkinë Vlorë ndodhet prej tre ditësh pa energji elektrike, duke shkaktuar vështirësi banorëve të zonës. Ata shprehen se sa herë përkeqësohet moti, fshati mbetet në errësirë, për shkak të rrjetit elektrik të amortizuar dhe mungesës së investimeve ndër vite. Demokraci s'ka demokracia është kthyer komunizmi e deri më sot Risilia s'ka drita asnjëherë. Këto linjat janë copë copë, ata i kanë lidhur linjat me ca tela, një të fytur një herë bëjnë që bie pak shi, Prapë, u prenë dritat në Risili. Me gjeneratora, si jot. Pa energji, pa gjë vlla, po na përmlohen pajisjet elektrike, po ndezëm zjarr me kallëmba. Tek fshati Risilisë po vuan për korendi. Këtu bie një vesë shi, dritat ne na fiken. Ne kemi shumë problem. Tashi mungesa ka, sepse linja e përgjithshme janë telat e Enver Hoxhës, nuk janë telat e demokracisë. Festim? Kush do i festojë? Unë? Pavarësisht ankesave të vazhdueshme nuk ka pasur asnjë reagim nga OSHEE. Për të përballuar mungesën e energjisë, banorët janë detyruar të përdorin gjeneratorë, duke kushtuar kosto shtesë për ta. Ata i bëjnë thirrje institucioneve për ndërhyrje të menjëhershme. Pse s'jemi ankuar, i marrim, i bëjmë ka defekt aty, ka defekt. Faturat na vijnë na 100 e ca mijë lekë, i ke di, ore shikoje mirë i themi atij elektricistit, i ke djegur, i ke djegur, i ke djegur. Po qysh i kam djegur, unë s'kam drita, qysh i kam djegur. Ne s'na dëgjon njeri, asnjë s'e vë dorën në zjarr. Ju lutemi vini dorë te elektriku. Fshati Risili ndodhet shumë afër me qytetin e Vlorës. Sipas banorëve, prej vitesh ka patur shkëputje të energjisë elektrike, ndërsa tre ditët e fundit është shkëputur totalisht.